Këshili Bashkia Kisarandës ka miratuar me vot anonime projekt bugjetin për vitin 2016, lidhur me futbolin, burime zirtare, bënd të ditur sinimi, nimi këto të jetë klubi futbol butrin të jetë qëndroj në kategorin e parë. Në projekt bugjet nga 23 milion lek të reja, që ishte një vit me parë fondi për klubin e futbolit butrin të ishë këtë vit është reduktuar në 13 milion lek të reja. Si pas administratorit të klubit e Leron Gjoni, sinimi për këtë vit është qëndrimin kategorin e parë, duke parë edhe e surin e ekipit gjatë fazës së parë ndryshe nga një vit më parë kur Butrinti ishte pretendent për të dalë në Superligë administratori Gjioni sqaroi se për sezonin tjetër klubi do të ndryshojë, objektivat dhe kjo varet nga qëndrimi në kategorinë e parë administratori Butrintit sqaroi se bashkia po kërkon të afroj aksioner privat te klubi Butrinti dhe të konfirmojë se aktualisht jemi në bisedime me një subjekt privat për të shitur aksione kjo politik ndiqet pasi futbolli është një barrë rënd financiare për bashkin pra mund ju them se ka bizetime për shqitje në aksioneve të klubit futbol butërnitit në subjekt privat, ne duhet të presim se si do të jetësin këto bizetime.